Përshëndetje, sot do të bëj ëmbëlsirë në gota. Për këtë ëmbëlsirë, na nevojitem biskota, që unë kam zgjedhur disa biskota me bajame, çokoladë e bardhë 100 gram, livorja e një limoni, një lugë vanilin, bajame të grira, buter, 40 gram buter, na nevojitet miell i misrit. Ky miell është nevojitet për trashën e pudingut, si dhe përdoret edhe për gjëra tjera si për trashën e gjelbrave. Mielli i misrit duket në këtë mënyrë. Kjo është pakoja. Masandej na nevojitet 1 litër çumësht, si dhe kremën të cilën unë kam marruar nga maza edhe nga djathi i butë. Filloj me përgatitjen e pudingës vanile. Për përgatitjen e pudingës, na morëm 1 litër çumësht, edhe e qesim në tenxhere. Ja shtojmë miellin e misrit, 100 gram miell misri. Do të kemi kujdes që ta fërzina në stop, që të mos ngjitet mielli. Ja shtojmë një lugë vanile. A dhe më vonë, ja shtojmë dy kushte vezës dhe e përzijem. E përzijem derisa çumështi fillon të trashet. Mos harrojmë do ta përzijem pa ndërprerje. Dhe tani pudinga më është trashur. Ne ja shtojmë çokoladën e grirë. Dhe e përzijem derisa të shkrinjet çokolada. Në basi që është shkrirë qokolada, i ashtojmë edhe 40 gramë buter. Edhe ta një përzije. Tani, pudinga është gati. Dhe më thonëm kjo tani o trash, e lam muftoth. Ja. E la muftof. Unë nuk i kam qitë shëqer pudinkës, për arsye se krema ka shëqer, edhe pudinka ka qokolat bardh, po ju nëse pëlqeni, më ma shumë shëqer, atëherë ju mund të shtoni si pas dëshirës. Tani derisa pudinka të ftofet, ne i morrim biskotat edhe i futim në qumsht, që të zbutë pak. I qesim në këtë anën që do e servojmë për dinkën, kështu. Dy biskota, qesim dy tjera të më radhë. Tani, në basi kemi vendosë biskotat, edhe pudinka është eftohër. Fillojmë me zbrazin e pudinkës. Pudingu. Dhe fillojnë me kremën.
Tani filloj me dekorimin, me livore limoni. Qesim pak bajame mes. Sede një cop çokolad. Vazhdoj me të tjerat. Kjo është dezerti apo ëmbëlsira për sot. Është biskota me puding vanile dhe me kremë dhe me çokoladë të bardhë. Nëse juve ju ka pëlqyer ky dezert, mund ta përgatisni, po mos harroni në fund kësaj videos ta bëni like, share edhe ta subscribe kanalin tim në mënyrë që të shiqoni videot në vijim, sepse kanë për të ardhur shumë gjëra dhe video të mira. Ju falenderoj shumë për vëmendje. Mirupafshim.